Andaj vllazën, atë dite të gjithë ne dhe të gjitha krijesat do të pyeten detajisht, do të pyeten për çdo gja edhe e xhinët edhe njerëzit. Vetëm ata që do të shpëtojnë dhe do ta kenë ma lehtë e nuk do të pyeten në detaje janë pejgamberët e Allahut. E dini pse? Se ata s'kanë bo gjynah sikur na natën edhe ditën. Ata veç një pyetje, e keni kry misionin, a i keni thirrë njerëzit në rrugën time, i thotë Allahu, thotë po o Zot, ti je dëshmitar. Edhe ata e kanë lehtë. Amo na tjerët, na tjerët e kemi shtirë, çdo detaj, çdo detaj do të pyetemi. Për ata Allahu thotë fe wa rabbike lenes'elennehum exhmein amma kanu ja'melun. Pasha Zotin tënd, thotë Allahu. Do të pyeten të gjithë ata. për çdo punë që ata kanë punue në jetën e kësaj bote. Andaj vëllazën, atë ditë do të pyetemi edhe për sytë tonë, do të pyetemi edhe për veshët tonë, do të pyetemi edhe për zemrat tona, dhe të gjitha këto kanë me dhonë llogari para Allahut tebareke ve teala, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaike kana anhu mas'ula. Pra për dëgjimin tënd, për shikimin tënd, Për zemrën tënde ka përgjegjësi dhe do të merrni në pyetje dhe do të jepni llogari. Po ashtu vëllazën, do të pyetemi edhe për gjanat që na duken shumë pak të rëndësishme, për ushqimet tona, për pijet tona, për veshmbathjen tonë, për shëndetin tonë që e kemi, për gratë tona, gratë do të pyeten për burrat e tyne, do të pyetemi edhe për fëmijët tanë që i kemi vajza apo djem qofshin. Do të pyetemi për atë e për atë e për atë, për të gjitha këto do të pyetemi. Për ata pejgamberi alayhi salatu wassalam, një ditë prej ditësh me shokët e tij Ebu Bekrin edhe Omerin, shkoi musafir te Xhabiri radhiyallahu anhu. Dhe Xhabiri radhiyallahu anhu thot, ju shërbeva hurme rutab. Janë një lloj hurmeve kanë emrin rutab. Edhe ujë të freskët, ujë pak i ftohtë. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam me Ebu Bekrin edhe Omerin radhiyallahu anhuma hangrën hurme, pinën ujë, edhe në fund çka tha pejgamberi alayhi salatu wasalam hadha min naimi alladhi tusa tuseluna anhu. Këto janë tha begati. Këto janë nimete për të cilat ju do të pyeteni në ditën e gjykimit. Edhe Ebu Bekr Omeri thanë, o i dërgumi i Allahut edhe për qëto hurme, edhe për qëta ujë, tha, po edhe për këto tha do të pyetni para Allahut tebareke ve teala. Dhe Allah thot, thumme, le tus'elunne jeume idhin anin naim, e atë dite, patjetër ju do të pyetni për çdo begati, çdo mirësi të cilën e keni pas. Vallahi vllazën, me bo me u anku ne këtu në vendin tonë. E me thonë, nuk kemi të mira, ka me na myti lumi Allah, ka me na vra i lumi Allah. Me bo me i mohu këto të mira që na i ka dhonë i lumi Allah këtu në këtë vend, e që nuk e di numrin e saktë të tyne sa të mira kena, pasha Zotin qysh thot populli do të bohemi bukë për mist. E ata që i mohojnë, e ata që i injorojnë të mirat e Zotit, ata e kanë dënimin e dhimbshëm. E ata që falënderojnë Allahun për këto begati, për këto mirësi, për këto dhunti, Allahu ka me jau shtue.